Aeroporti Nën Tereza ka ulur tarifat e pasagjerit si hapin e parë për të ulur çmimin e biletave të cilat konsiderohen të shtrenjta. Ky është vendimi i parë i marrë nga koncesionari i ri shqiptar Kastrati, i cili bleu aksionet nga kompania kineze. Drejtori i përgjithshëm e ekzekutivit TIAS, Konstantin von Alsvensleben, theksoi se një element me shumë rëndësi në uljen e çmimit të biletave është edhe rritja e konkurencës midis kompanive ajrore. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka pasur një vendim për të ulur tarifën e pasagjerit nga 12.5 euro në 10 euro, dhe kjo përkthehet në një kosto më të lirë dhe për kompanitë ajrore që përcaktojnë çmimin e biletës, që ne presim të jetë më reduktuar, duke u përkthyer në më shumë udhëtime për pasagjerët. Kompania ajrore vendos për çmimin e biletës dhe kjo është ndërthurje e disa elementeve që ndikojnë kryesisht nga kostot e stafit dhe nga çmimi karburantit. Megjithatë, një faktor i rëndësishëm është edhe konkurenca midis kompanive dhe ne kemi synim ta shtojmë edhe më shumë. Koncesionari i ri synon që të investojë 100 milion euro në shtimin e kapaciteteve në aeroportin Nën Tereza. Është një paket investimesh prej 100 milion euro që do të jetë në vëmendjen e menaxhimit duke patur në fokus zgjerimin e kapacitetit akomodues të aeroportit me 6 milion pasagjerë në vit nga 3 që janë aktualisht. Në fokus do të jetë zgjatimi i pistës, përmirësimi i plot i infrastrukturës së aeroportit dhe përmirësim të ndjeshëm të cilësisë së shërbimeve. Ndërkohë, pas penalizimit nga pandemia, sektori i aviacionit prej të rikthehet aktivitetit normal pas gjysmës së dytë të këtij viti. Pandemia ka lënë gjurmë në sektorin e aviacionit duke ulur trafikun dhe përfitimet me 60%, por shpresojmë që nëse do të kryhet vaksinimi, do të rinisë aktiviteti brenda gjysmës së këtij viti, pasi ka etje të njerëzve që duan të fluturojnë. Një tjetër vendim i marrë është edhe liberalizimi i tregut të karburantit të avionëve, që gjithashtu pritet të sjellë kosto më të ulët për furnizimin e avionëve me karburant. Fakt që gjithashtu do të ketë efekt në uljen e çmimit të biletës që paguajnë udhëtarët.